druid, exoshim xhamin, zim Gopali, i djallë Materi Mus. Unë të përshëndeshme të sa paqe, të ndërruar mysafirë, kjo është për ne kjo ditë e mirë, që bashkoj zemrat pukjanit, të xhamia në kodrët hanit, shumë stuhi i ranë ndikur, por i pat themelit në gurë, hodhi shtatë plët krenari katër shekuj, kjo xhami, puka vlerë e shqiptarisë, kurin kisha në balë xhamis, ku i kështeni e muslimani i bashkoj një vlerë vatani, ndaj këtë gëzim që kena sot, me besim të i madhe i zot, t'ja ulam brezave amanet, të mbjellim paqen në këtë planet, se kur feja s'na ka nda, mësa ndahet vlau me vla, e për jetë do t'jena bashkë, do t'festojmë bajram me bashkë, me këto vlerë në arrim në kam, se një zot ashtë për të tam, rënofshin kisha dhe xhamia, rënofshin samalet, shqipnaleia, exhaustion.